Është aty që gjithçka ja nis. Kështu që Tani përderisa ke fol me shumicën e Hienat. këtu dhe do të me shku të shtëpia. Jam e bindur që kanë thënë të njëjtën gjë, Hienat. Se me sa kam biseduar unë me të tjerë, Hienat. Jena. E di, të tërë nuk mendoj që dalin. Mendoj që jo vetëm publiku, por kur banorët vetë janë të interesuar se çfarë do të ndodhi më vonë me ty, imagjino çfarë bëhet jashtë me publik. Nuk e dim po. Se ashtu po shprehen? Ashtu po shprehen tek ti? Ashtu si ta thënë emrin tënd si të rrezikshme. Them. Ronaldo ishte midis dy çunave. E s'ka punë me Ronaldo. Ti ishe këtu midis. Përderisa se thonë, e din që ti një lloj faktori e bërë këtu. Nëse s'është e thonë që Në nuk mirë, e di në çfarë të bëhet keqe, jashtë. në të keqe, do të thënë, nuk e di, po që je bërë. E nëse dim se çfarë bëhet jashtë, po them, kur kanë interes për, kur kemi interes me pa në këtu brenda, detyrimisht të çon një lloj ide që ndoshta e kam gabim, por zakonisht Shikon që ndoshta e kam gabim. Jo, intuita ime është shumë e fortë, paktën kështu më ka rezultuar.